Rikthehemi në studio me Elvira Dushun. Elvira, mirëmbrëma dhe mirë se erdhën arin. Faleminderit. Je ushtruese detyre së sekretare së përgjithshme unë ta hoqa, po kur po hjeket kjo parashtesa nga FBK-ja? Në fakt, për mu është privilegj që bordi më ka besuar një detyrë të tilë, pra ta udhëheqi detyrën e sekretarit së përgjithshme. Pra për një shkurtit unë jam në këtë funksion. Tash jam para dy testeve shumë të rëndësishme, është Final Four-i, turneu e finali Kupës së Kosovës që do të organizohet në Mitrovicë, dhe të njëjtën kohë do të mbahet edhe kuvendi i punës së Federatës së Basketbollit të Kosovës. Gjithçka që ka të bëjë me organizimin e këtyre ngjarjeve të mëdha ka të bëjë direkt me mua dhe me stafin të cilin unë e menaxhoj në Federatë. Pra, po besoj që këto janë dy testet e para, pas këtyre dy testeve vijnë testet e tjera. Unë do ta bëj më të mirën në detyrën që jam duke ushtruar dhe më pas besimin që më kanë dhënë, po shpresoj që t'ja u kthej për të mirë dhe nëse bëhet që të më hiqet ushtruesja e detyrës, mirë, nëse nuk bëhet, unë gjithsesi e ka thënë edhe kryetari, por edhe antarët e komitetit ekzekutiv, për mua ka gjithmonë vend për në federatë sepse jam shumë e vëshme në mënyra të ndryshme në Federatën e Basketbollit të Kosovës. Po kalojmë pikërisht te Final Four i Kupës, do të organizohet në Mitrovicë, pra Trepçe ka për obligim ta organizoj. Por në momentet e fundit e ka fituar faktikisht të drejtën, a ishte në rrezik që Final Four-it mos luajë në Mitrovicë? Në fakt, Trepçe ka konkuruar gjatë afatit të rregullt, pra në ditën e fundit në 27 janar. I ka përmbushur të gjitha kushtet që sa i përket udhëzuesit për organizimin e turneut final të Kupës së Kosovës. Mirë po aty thuhet që një klub për ta fituar të drejtën për të organizuar Kupën e Kosovës duhet të mos ketë detyrime ndaj FBK-s. Dhe në ato momente Trepçe veç kishte detyrime, një pjesë e ka kryer në atë kohë, tashmë e ka kryer tjetrën dhe deri të premten do ta kryej edhe tjetrën. Nuk ka qenë rrezik, kjo i ka mbetur bordit të vendos, bordi ja ka besuar një gjë të tillë Trepçes dhe qysh djenë e kemi publikuar zyrtarisht se bordi ka votuar unanimisht Trepçen organizatore dhe më pas me njëherë kemi filluar qysh sot takimin me zyrtarë të Trepçes për të punuar rreth organizimit në detaje. Përveç pjesës financiare, cilat kanë qenë kritere tjera që një klub ta fitoj të drejten për të organizuar këtë pjesë turnier? Po të ketë përvoj në organizimet të tila, gjë që ka Trepça, të ketë numër të mjaftur, të jetë palestra ashtu funksionale si që është ajo e Trepçes dihet se ne kemi zhvilluar kualifikime për Eurobasket në Mitrovicë, si dhe të numri shikuzve, të plëcoj normat për numrin e shikuzve në palestër. Trepça ka qenë ajo që i ka plëcu të gjitha këto kushte. Pikrisht e tifozëria, disa tifozëri të klubeve pjesëmarrëse në Final Four tashmë kanë konfirmuar shkuarje në Mitrovicë. Si shkon puna e tifozërive dhe detyre kujt është faktikisht të bëjnë ndarjen e biletave ose... Po, ne sot e kemi pasur e përmenda ma herët që e kemi pasur një takim me zyrtarët e Trepçes, pra stafi i federatës me zyrtarët e Trepçes, kanë qenë 3 nga ona tyre, 4 nga ona jonë, i kemi punuar pik për pik me udhëzuesin e organizimit të turneut final të Kupës Kosovës. Aty përmendën që gjitha detajet dhe po zbesoj që të premte në një konferencë për media që do të jetë e para, dyja në kuadër të udhëzuesit, në të parën që do të nënshkruhet edhe kontrata dhe do të shpalosen detajet e para. Por tifozët do të jenë të pranishëm në palestër, klubi organizator pa KB Trepça do të bëjë shpërndarjen, por për detajet numri sa do të jetë dhe të gjitha të tjera, ne tashmë kemi filluar kontaktet, klubi Trepçes më njëherë ka filluar përmes federatës në bashkëpunim, pra me federatën ka filluar kontaktet me zyrtarët e klubeve dhe ata tashmë janë treguar të gatshëm që t'i dërgojnë tifozët, kanë mbetur vetëm edhe disa detaje. Unë nuk po shoh që ka frymë negative në këtë aspekt. Fundi do të jetë një spektakël madhështor, sepse kjo është i pari i vitit i rëndësishëm veçantë për Federatën e Basketbollit të Kosovës në bashkëpunim me klubin basketbollit Trepça në bashkëpunim me federatën, me sigurimin si dhe me policinë do të bëj më të mirën që në teren, po edhe jashtë terenit gjithçka të jetë në mënyrë funksionale. Është edhe dita e pavarësisë, kështu që shpresojmë se gjithçka do të jetë gjithsesi festë. Së pari të premten ku do të luajnë një ndeshje gjysmëfinale Bashkimi Peja dhe më pas Trepça Sigal Prishtina, ndërsa të dielin i kemi Penzën Penti Prishtina dhe më pas kush do të jetë prej ekipeve finaliste më shkojë. Sa i përket palestrës, do të bëjnë intervenime pasi dihet se në pjesën e mediave më herët ka pasur probleme në Minatori. Po, ndërsa në një ndeshje kishte edhe probleme energjisë elektrike me sa i di. Jo, të gjitha masat do të merren, ne
sot takimi parë që ishte sot, ne i kemi marrë të gjitha mosat. Trepqa ka një takim pas nesër me bordin dhe me kryesinë e tyre, me zyrtarët më të lartë. A dhe ata tash ju kanë mbetur pjesa tjetër, do të jetë gjithçka në nivelin më të mirë të mundshëm. Po kalojmë në një temë tjetër, sot gjatë ditës keni bërë shpërndarje në një donacioni nga FIBA që ka ardhur. Çfarë ka pasur në atë donacion? Ky është një donacion që ka ardhur pak para vitit 3 nga FIBA. Bëhet fjalë për 900 topa të grupmoshës, për grupmoshën U12, që bëhet fjalë për topa të masisë 5, pra për mini basket. FIBA i ka dërguar ta topa të ndohën ligës U12. Në ligën U12 janë 10 klubet përftuajse të gjitha regioneve të Kosovës. Ne kemi bërë ndarjen e tyre duke u... Do thot, klasifikimi ka shkuar tek U12. Po, këta topa normalisht se kanë tepruar edhe topat e tjerë, ku federata klubet që nuk kanë përfituar nga kjo që sgarojnë në ligën e 12 do të intervenoj dhe do t'ju të shpëndoj, por në të njëjtën ku federata ka bashkëpunim shumë të mirë me disa prej komunave të Kosovës edhe me disa të tjera pritë të lidh bashkëpunimin dhe po ashtu do të bashkëpunoj me kuvendet komunale, me drejtorinë e arsimit, që të shohim edhe shkollat të cilat kanë nevojë të shpëndojmë edhe shkollave të fillore të duke u shpëndar këtyre topave. A priten donacionet e tjera nga FIBA dhe deri më tani sa ka ndihmuar faktikisht FIBA nga pranimi i Kosovës? Që nga pranimi, pra ku ka ndodhur kjo me 14 mars të vitit 2015, ne në vitin e parë kemi marrë donacionin e parë që është ka qenë për të organizuar kampet e djemve dhe vajzave të reja të grupmoshës U14. Vitin e dytë ne kemi aplikuar për një projekt tjetër ku jemi pranuar. Në atë projekt bëjmë pjesë edhe Maqedonia, Bullgaria dhe Rumania, ndërsa i gjithë projekti udhëhiqet nga Turqia. Në këtë projekt marrin pjesë fëmijët e lindur U13 dhe U14 më të mirët nga këto katër shtetet që i përmenda më herët. Po ashtu, në këtë projekt marrin pjesë edhe 12 trenerë, në fazën e parë 6 trenerë kyçen, më pas në fazën e dytë, pra se është projekt 2-vjeçar, kyçen 6 trenerët e tjerë. Qëllimi i këtij projekti është rrugtimi këtyre fëmijëve që pas 2 vjetëve të bëjen të gatshëm për përfaqësuesit U16 të shteteve pjesëmarrëse. Ditë më parë është mbajtur edhe kampi për gjyqtar fillestar nga Federata e Basketbollit të Kosovës. Sa ishte interesimi? Po, instruktori nacional i Federatës Basketbollit, pra Faton Kushumlia, i cili njëkohësisht është edhe komisari të gjitha garave në Federatën e Basketbollit të Kosovës, vazhdimisht punon me gjyqtarët e rinj dhe në këtë rast në fillim të vitit i ka kaftuar gjyqtarët po më ndej ishë basketbolist apo ishë basketboliste që janë të interesura të bëhen gjyqtar, është paraqitur një numër i kënaqshëm, dikon rreth 15 gjyqtar dhe gjyqtare të reja, të cilët më pas i kanë kryer punën në ligjerimeve dhe më pas së bashku me instruktorin nacional kanë shkuar në Vushtri për 3 ditë ku janë zhvilluar edhe disa ndeshje miqësore ku ata e kanë ndarë dhe drejtim për të parë dhe punën praktike. Përveç basketbolistëve ose basketbolistëve ka interesim nga jashtë për punën gjyqtare? Ka dhe fëmijë të cilët po djem gjithçka është e lidhur me basketbol. Janë që janë të kyçur në basketbol ose janë lënduar dhe më pas nuk kanë mundur ta zhvillojnë karrierën dhe më pas janë kyçur në basketbol, në këtë rast në ndarjen e drejtësisë. Para disa ditësh ka përfunduar edhe një punëtorie FIBA-s. Kanë qenë pjesëmarrës edhe një delegacion nga Kosova. Për çfarë është fjala? Kjo ka qenë një punëtorie organizuar nga FIBA Bota në Munich të Gjermanisë, kanë udhëtuar nga Federata e Basketbollit të Kosovës, Lart Hoxha, antar i bordit dhe antar i komitetit ekzekutiv dhe Fylla Kollokoçi nga stafi i federatës. Qëllimi i kësaj punëtorie ka qenë njoftimi me rregullat më strikte që i ka bërë tashmë FIBA Bota rreth organizimit të parakualifikimeve dhe kualifikimeve për Kupën e Botës Kina 2019. Këto kanë qenë instruksionet e para, në fakt të dyta, sepse ne kemi mbajtur një punëtori me FIBA në Kosovë, kjo ka qenë e dyta, ku ne kemi dërguar 2 prej stafit tonë, dhe tashmë ata do të vazhdojnë të punojnë me punëtorit e tjera që do të organizojnë me pjesën tjetër për para kualifikime që do të kemi në muajin gosht, ku do të luaj me Estoninë dhe Maqedoninë. Elvir, faleminderit shumë që ishe pjesë. Faleminderit e juve që na më gjetët kohë për më ftuar në emision. Faleminderit.